Всичко дини та има и традит, че рапорти и прогресит вјетор тъ Комисионите Европјан дорзохат на мнир протоколар еле на Шиприс и на сгида вендет че јан на кто процес га Përfaqësuesi më i lartë i delegacionit, duhet ta falenderoj ambasadorin Soreka për jo vetëm këtë prani në një moment, që është momenti më i rëndësishëm fakt i ndërveprimit mes Shqipërisë dhe Komisionit Evropian për gjatë harkut të një viti, por sinqerisht për punën e madhe dhe të palodhur të të gjithë ekipit të delegacionit Bashkimit Evropian në Shqipëri, një punë që zhvillohet për ditë, pa orar, larg vëmendjes së publikut dhe të medjave, në një ndërveprim kompleks me të gjithë ministrit, agjencit, departamentet, nëmpunësit civil të përfshirë në procesin e përafrimit dhe që na ndihmon për ato çka e bën këtë proces një instrument unikal për vendet në funksion të modernizimit, shtetë ndërtimit dhe njësimit të gjithë grejnës tyre institucionale, ligjore dhe në tërsi sociale me Bashkimin Evropian. E kam thënë në më shumë se një rast që ky është një instrument të cilin e ofron në këtë botë ku jetojmë vetëm Bashkimi Evropian. Për vende që për një mijë një arsye janë në një fazë të ndërmjetme, kalimi nga një stad i caktuar dhe në rastin ton stad i caktuar quhej diktaturë në një demokraci funksionale. Dhe në këtë aspekt është shumë e rëndësishme për të gjithë ta kuptojmë se përtej vetë antarësimit, ky është një proces i brendshëm, i domosdoshëm, i pazhvendësueshëm për të pasur këtu ku jetojmë një shtet që funksionon me të gjitha normat, standardet e një shteti demokratik dhe modern. Raporti që marrim sot është një tjetër në një vazhdim të disa të tjerëve tani më, ku Komisioni e rikonfirmon dhe njëherë bindjen e vetë se Shqipëria i ka përmbushur të gjitha kushtet për të nisur edhe formalisht atë që është vendosur më parë në Këshillin Evropian dhe për të ndërmarrë së bashku me Bashkimin Evropian diskutimin e antarësimit. Po ashtu, dua të theksoj diçka që e kam theksuar vimësisht në të gjitha instancat dhe në forumet e nivelit më të lartë të
pjesëmarrjes vendit ton dhe të vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimorë me Bashkimin Evropian dhe në takimet e mia bilaterale me liderët e Bashkimit Evropian. Se ne gjejmë tek Komisioni Evropian një partner të drejtë, një partner të paanshëm, një partner rigoros që e vlerëson progresin duke bazuar në ulumtimin e fakteve në teren. Dhe për këtë arsye, do ta përsëris edhe sot, nuk gjendet në asnjë kryeqytet të vendeve anëtare një strukturë e ngjashme apo që mund ta konkurrojë për nga cilësia e ulumtimit dhe për nga drejtësia e gjykimit delegacionin e Komisionit Evropian dhe të Bashkimit Evropian këtu në vendin tonë. Sepse këtu bëhet fjalë për një skuadër të madhe që punon 24 orë në 7 ditë javës pikërisht për të monitoruar gjithçka ndodh. Ndërsa kur dëgjojmë pranë afateve dhe ditëve të vendimarrjeve në nivelin politik të Bashkimit Evropian, se në një vend apo në një vend tjetër ngrihen pretendime apo thuhet se prit se është dhe kjo, prit dhe është ajo, këto janë gjitha politikë. Këto nuk janë gjykime teknike. Dhe prandaj raporti i progresit është dokumenti për ne udhërrëfyes. Ndërkohë që të gjitha të tjerat janë interferenca në proces me natyrë politike, krejtësisht të mirë kuptueshme, çohet një parlament andej, del një parlament ftej, vjen një grup deputetësh nga një anë, shfaqet një grup nga një anë tjetër, bëjnë deklarata apo nxjerrin promemorie që janë të lidhura me çfarë hallesh kanë ata në vendet e tyre. Komplet legjitime. Dhe natyrisht ne nuk mund mos i marrim parasysh, por ama nuk ka krahasim fare me çfarë përfaqëson raporti dhe vetë komisioni në pikpamje të objektivitetit. Nuk dua të zgjatem. Kjo është një konferencë shtypi me liri të plotë për të gjithë të ftuarit tanë nga të gjitha mediat e interesuara për të bërë pyetje dhe ne do të japim përgjigje. Por dua të them me shumë shkurt se s'pari raporti e vullos objektivisht se Shqipëria vjen nga një proces zgjedhor i pa diskutushëm në pikpamje të integritetit dhe të përputhjes me standardet dhe me rekomandimet e OSBE-audit. Së dyti se Shqipëria ka vazhduar të përparoj në reformat kyçe, që janë në thelb reformat të shtetë nërtimit dhe të konsolidimit të institucioneve demokratike, që nga reforma drejtësi, ku procesi vettingut përsëri nënvizohet si një histori suksesi, ku reforma në administratën publike përsëri referohet si një proces që përparon, ku lufta ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit përcaktohet si një luft që përparon, ku respekti për lirit dhe drejtet e njeriut rikonfirmohet si vlerë bazike e proceseve demokratike në vendin tonë, ku politika e drejtpeshuar në aspektin e barazisë gjinore nënvizohet dhe vlerësohet, ku përpjekjet tona për ta përafruar kuadrin
legislativ me Bashkimin Evropian vihen re dhe vlerësohen, ku progresi në funksion të një ekonomie funksionale tregu, përtej gjithë pengesave dhe goditjeve nga pandemia referohet si një përpjekje që përparon, ku angazhimi shumë palësh i Shqipërisë dhe ndjekja e një politike të jashtme në përputhje me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, rinovizohet si një vlerë në këtë proces. E pra, këto janë pikat kyçe. Nga ana tjetër, që të jemi të qartë, raporti i progresit nuk është thjesht dhe vetëm një dokument që bën vlerësime pozitive. Por është një dokument që nxjerr në pah sfidat, problemet dhe çështjet që duhen adresuar për të përparuar më tutje. Shqipëria sot, përtej progresit që ka bërë, nuk është një vend, dhe ne dim shumë mirë, jemi shumë të vetëdijshëm për këtë, që mund të bëhet sot, tani që flasim, antare me drejta plotë të Bashkimit Evropian, edhe sikur të donin të tjerët që nuk duan e nuk duan, sepse në këtë moment në Europë nuk ka një oreks për zgjerimin. Por, kjo do të thotë që për të shkuar në atë pikë, ne duhet vazhdojmë përpjekje. Dhe në mbyllje duhet të them këtë. Ne nuk duhet të vlerësojmë dhe gjykojmë të gjitha përpjekjet tona në bazë të sa, si, pse hapet apo s'hapet drita e jeshile në çdo stacion në kohën që ne e meritojmë sipas komisionit. Sepse ky proces nuk bëhet sepse na e kërkojnë apo na e imponojnë në Bruksel, në Berlin, në Paris, ne nuk e bëjmë për ta. Fare. Ne e bëjmë për veten tonë, ne e bëjmë për fëmijët tanë, ne e bëjmë që në këtë vend gjeneratat e tjera të kenë një shtet që funksionon me të njëjtën cilësi si një vend dinjitoz antar i Bashkimit Evropian. Kjo është për ne. Kjo është për Shqipërinë. Kjo nuk është për të tjerë. Dhe si e tillë Shqipëria pastaj të ulet me dinjitet si e barabart në tryezën e Bashkimit Evropian. Dhe ky proces është një proces i vështirë, është një proces me shumë të përpjeta, është një proces me shumë sfida, por është e vetmja rrugë, nuk ka asnjë rrugë tjetër, nuk ka asnjë alternativë tjetër, nuk ka asnjë mundësi tjetër, nuk ka asnjë anashkalim, nuk ka asnjë shpangje, asnjë gjë që na çon aty ku Shqipëria meriton dhe ku shqiptarët meritojnë. Shumë faleminderit, ambasador. Fjala është për